Në kuadër të programit EVS Shkëmbimi Vullnetarve në Përbot, Zyra për të Rinj ka realizuar një sër projektesh për të rinjtë të Preshevar të komuniteteve të ndryshme. Projektet në kuadër të kësaj zyreje janë realizuar në bashkëbisedim të gjuhës angleze, gjuhë angleze niveli fillestar, gjuhë shqipe për serb dhe rom, Photoshop, vallëzim tradicional me fëmijët me të meta në zhvillim të financuara kryesisht nga Ministria e Rinisë së Serbisë. E të rinjët Preshevar për 3 muaj resht kanë ndjekur kursin në bashkëbisedim në gjuhën angleze me ligjëruesen vullnetare nga Spanja, Alba González Corredero, e cila qëndroi një kohë të gjatë në vendet tona të rajonit. Koordinatori i zyres për të rinë në Preshev, Agonajeti, theksoi se është fundi implementimit të këtij projekti ku kishte një interesim të madh të rinjëve Preshevar. Fillimisht ideja ishte, i qëllimi jonë ishte që këta të përforcojnë gjuhën angleze, sepse të gjithë këta domethënë vetëm e njohin, tani më e njohin, por me bashkëbisedim ta përforcojnë. Mirë, po përveç kësaj, këta kanë pas mundësi edhe të shkëmbejnë përvojën e tyre me ligjëruesen, e cila është shtetase e huaja, të shkëmbejnë kulturën, traditën, të njoftohen me, domethënë kanë prekë edhe shumë tema tjera siç janë politike, historike dhe lloj-lloj teme që i ka interesuar më tepër. Së fundi kanë edhe ide tjera, të cilat mendojnë ti zhvillojnë një ta me të afërt, me qenë se kjo edhe për disa muaj qëndron në rajonin tonë, është një vullnetare nga Spanja. Projektet e kësaj natyre kanë qenë pak të vështira për ligjëruesen nga Spanja, por ajo gjithsesi po ndahet mjaft e lumtur nga vendi jon. Kursi në fjalë, kursistëve Preshevar do t'i shërbej mjaft në të ardhmen, ka theksuar Alba González. At first it was difficult to start, but then because they were... Jete lumtur dhe tha që është vështirë, ka qenë vështirë për të nisur këtë program, se as kur nuk ka bërë këse parlojit të programeve, por është lumtur që ka nisë këtë dhe ka bërë këtë step. Donë që na të flasim më shumë anglisht dhe ka shumë loje tjera që ne mundem të zgjedhim çfarë. Na gjithë kemi qef të dalim dhe të shohim botën tjetër dhe anglishtja është një gjuhë që flitet në gjithë vendet dhe ashtu që është shumë mirë të flasim dhe ta përmirësojmë anglishtën. Njëra nga kursistet, Emria Ajdari, thot se ky kurs do të na shërben mjaft në të ardhme në vendet më të zhvilluara të botës për të promovuar aftësitë tona nga fushat e ndryshme të jetës. Prandaj ndjehemi mjaft të lumtur. Ka ardhur një mundësi shumë e mirë për të përmirësuar anglishtën tonë dhe të mësojmë të flasim gjuhën e huaj. Si fillim ne i kemi treguar profesoreshës tan zakonet edhe doket e të qenit shqiptar. Asaj i kam pëlqyer shumë, jam i kënaqur shumë. Mua më ka pëlqyer shumë ky projekt. Dua të them vetëm se ardhmja u takon atyre që ëndrojnë dhe ëndra ime gjithmonë ka qenë që një ditë të mund të shkoj në ndonjë vend të jashtëm edhe të shpalos talentin tim që e kam për gjuhën angleze dhe këtu ja kam arrit qëllimit sepse kam filluar shumë të vlerësoj punën e Albës dhe më ka pëlqyer shumë ky projekt. Kjo zyrë do të vazhdoj edhe në të ardhmen me projektet e tjera për të rinjët tanë.